O kamariere, se nuk shof mirë, a mundet me ma lexo pak menyn? Me kënaqësi. Kemi grappa italiane, ver toskane, salam greku, bir çeko. Ulungareze, salc malazeze. Djath Bulgarie, trangu i Macedonie. Nalu pak, po patëlgjana, a ke? Si s'ka, patëlgjan Skocie, banane Azie, dhe hurma Arabie. Mashallah, mashallah, s'ka mo? Prit, se ka akoma, pilaf Kine, makaron Slovenie, salat Ruse, sup Spanjole dhe byrek Barcelona. Po tjetër? Biftek Meksikan, shishebab Brazilian, tarator Sebira, tashebab Sirian, të vazhdoj akoma. Vazhdo. Zog Japones, gjiz Polake, qofte Slovake, kemi dhe tos, uli në Kavanos, shampanj Kroacie, baklava Turqie, hashure Pakistan dhe e fundit Bin Laden Saha. Po në i gjo shqiptare, s'ka aktua? Po si o s'ka, m'ke mu. Pse mëni? Me t'horë ty ka marrë në këtu e?